Gjobë do t'i s'ke as lek t'ja paguash. Nuk bëhen, edhe kjo është domethënë dihet në Itali. Pa, pa. Ja, me këtu i din të krejt. Këtu... Ja, unë nuk guxoj do të bëj reklam pa. Edhe kur ndodhe kam thënë një herë, nëse ma shef një reklam është se më pëlqeu. Pa. A e turren Jo, gjithë pastaj, e kuptojnë. aman ma bëj një histori, jo, be, jo. Nuk është problemi, nuk më kushton asgjë. Po thjesht ndjehesh si, se di si e shfrytëzuar pa lidhje, pastaj edhe këtë. Nëse dikush më ka bërë follow mua, tani duan story të profilit Instagramit tyre, kështu, njerëz më. Po tani aty je. Unë nëse ndjek Hygertën, e Hygerta më thot, nxjerr screenshot shoqes. Po si bëj follow, unë ndjek dikë që kam interes për ta ndjekur, nuk ndjek kot më kot. Ose ma kthe followin. Po nuk bëhet pra për numër drejt, hajde deshe më ndoqe, s'ta kërkova, tani nuk është se, qa të ndjek, të shoh macen tënde. Do me thënë, kupton, unë edhe të ndjek, unë ndjek njerëz shumë follow back, unë thash që kam follow edhe zonjën që pastronte dhomat ke hoteli kur isha në emision në Shqipëri. E ndjek, e kam edhe në Facebook. Po, kot, do me thënë pa pasur, asnjë lloj kontakti ma kthe followin, po për çfarë ta kthej followin, më ti thjesht se do një numër më shumë. Po, Po më po e di. Të lodh kjo Ore, gjë, po, ja. lëre follow, më the follow, më më shkruajnë të lutem, a mund të komentosh pak te ky posti? Qa mi? Qa janë këto? Ka shumë Çudira. Çudira. Çudira, po. Shumë çudira. Shumë. Unë do kisha turp. Do kisha me vërtet turp. Po s'ka shans ajo, po, qa thua? Kam shoqe që kanë 2 milion, 3 milion follow. S'do ta bëja kurrë. Më vjen zor. Jo më? Apo kur ja kthen, unë jam e sinqert, natën nuk flej, si këtu. Është momenti ku, do me thënë, i kontrolloj gjitha, nga njerë kam pasur edhe, me vërtet nuk e di numrin e mesazheve. I kam parë ca diçka që më kishin shkruar një muaj përpara. I kontrolloj, kuriozitet tim. Kur është ndonjë kompliment kështu i mirë, Kthem i përgjigje. kthem shumë faleminderit, më bëj qefi për mesazhit. A ke ndonjë rob për mua? A ma jep atë make-up? Pa. Edhe Jo, kështu pastaj jo. të vjen, domethënë, kur ndjesh në siklet, se të fusin edhe në siklet që vendos që mos t'ja kthesh më asnjeriu dhe se Një, Po, ashtu gjithë i është, vjen një shohim moment që të mesazhe. lodhesh. Lodhesh nga putalli që ka Po, sa kam duash ama, ama në shtëpi. kam çfarë, kam motër, kam shoqe, nga një as nuk është e japon. Vini marrin, E, po, sigurisht, e shoh që s'është e më kanë lejen. kur s'është më. Pastaj edhe ajo ideja, po, me vërtet brendi për shembull kur ka bërë 10 buskuqe, mi dërgon të 10-ta. Po janë të 10-ta nga një. Buskuqin më të bukur do ta mbaj për vete, motër, se e bër. Ç'a të dërgoj buskuqin portokalli? Buskuqin gri. Ato ngelin. Po. Tani që jam në shtëpinë vete, kur shkonin ke mami, të betohem, se di kemi ato shijet njësoj. I merr, ishin 10, mua më pëlqente ky. Atë Atë merrni. vërtet, mami, atë. Banor, kujdes mikrofonin. Sa je trem në që që pate. Se prisja, se prisja. Zotin më. Pa se prisja. Ua, që jam bërë këtë gjurë dhe fus Shi, prapë shi, të shi, lajë shi. pa punë. Ua. Edhe atje mbrapa. Është zero, po se kam futur unë. O, sot, nejse, kështu. Ikën ato. Motra ime i shkon keq se është shumë e zmere. Një pak më errët se ty. Mhm. Edhe kur dërgojnë foundation, dërgojnë 3-4, do me thënë ngjyrës tënde. Aty është okej ajo, në rregull. Jo, është shumë e bardhë për motrën. Si unë, bleva, ku jo, bleva një e bardhë, mhm. bleva një tjetër, prap, që e ndrova, se unë zakonisht e marr Lancome, atë fondotintën, po, po. domethënë që përdor. Edhe s'kishte aty. Atë edhe një tjetër, domethënë, siç kemi pudrën bashkë. Po. Prap, edhe ajo e bardhë, e po ç'më gjeti, edhe mora një Diorin. është ngjyra, po, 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 ngjyra, në këte ma futi në çantë. Kishte ditëlindje nana, biles, kishim ble shumë gjëra dhe mora dhe unë nja dy gjëra. Këtë edhe një kështu. Të caktuar, apo? E ika, vete në shpi, jo, kisha emision edhe, se unë marr make-upet e mia, kur vete në... Me thënë, më lynë gocat, po me make-upet e mia, po. me valixhe me vete. Edhe, shof unë prapë e bardhë. Ae! Pastaj mora një Fenty. Ta tregoj një sekret, ndoshta e di. Hmm. Foundationi, domethënë nëse do të jetë me vërtet, perfekte, nuk provohet as këtu, as këtu, as këtu, as këtu, se i shpikin, këto janë hmm. shpikjet. Po ku provohet? Këtu. Oh? Këtu. Sepse kjo është, domethënë, pjesa që mund të jetë edhe pak, domethënë, ndryshe, po kur ti bën match me këtë pjesën këtu, që je totale, do dukesh perfekte. Sepse neve na shikojnë A domethënë ti thua të përshtatet ngjyra që do po. kesh ti në lëkurë? Këtu. Me... Po. Po më ngjaj shumë e bardhë me janë. Po, se, po domethënë, pa, pastaj varet nga gustot, unë po them nëse je në përditshmërinë. Jo, përditshmëri s'përdor. Nuk është bukur ta kesh pa fytyrën kafe edhe këtu ndryshe. Përditshmëri kam marrë një Charlotte Tilbury që është e hollë po, po, fare, është shumë e mirë ajo. Ose kam një, ishte një holandeze, Ajo ishte përveç se ka SPF-n, edhe është kështu animal free, domethënë që nuk është provuar. Po të s'ta kam është, hallin se... Është kështu, domethënë që është si krem, po merr si ngjyrën e lëkurës. Edhe është e mirë holandeze. E mora e atë kam porosit online. Se më bërë, thash, ta provoj njëherë meqë qenka kështu. Edhe atë e përdor për ditë, se është edhe ajo shumë e hollë. Se nuk e... Ja, Rrihet kështu, mund t'i bësh rrobat kështu për ditë? Vdekje. Vdekje. Po po thash se në të vërtet e keni fiksim në Shqipëri. E, fondotintë po. Jo, unë shumë më të Jo, unë e përdor vetëm në jo, jo, më të errët, po. Po e për me këtë pra që mos të dukem shumë e bardhë. Po jo, bëhet. S'ka më të bardhë. Hajde shife aty, kam nja dy po, po, tjera me vete. Mund ta bësh me bronzer. Me bronzer se. Se për shembull unë thash si si punë, qoftë këtu, e qoftë Këtu, domethënë, dy tone minimumi janë je më Më shumë? Po. Domethënë, këtë po, pjesën këtu... Po, këtë më sa bjën marrë, po, këtë pjesën këtu e ke kaf, e këtu je... E mi se dhe jam fshi. Ja, ja, nuk je fshi, ja. Se ti s'je kështu ngjyre. Mja. Ja, pra më ka fshi xhupi. Po, pra, po. Lavatriçe prapë zemra vogël. Do rrish vetëm lavatriçe, një ditë lavatriçe, një ditë veshur. Po është si organ po, këtë për Edhe dhe foundation, që? Vdekje e kam. Nuk? Vdekje, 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 vdekje. Vdekje. Kur s'më bëhet ashtu? Po nëse edhe sikur ta kesh më të hapur, pse nuk e bën këtë? Sikur ta kesh një tonalitet. Varet pra nga, nga produkti, jo, mm. them edhe si qysh tek. Shumë keq po heq me këto. Edhe prap S'kam marrë as setting kështu spray, e kam harru, ose më saktë ka harru Anaisit ma japi. Mm. Nuk kam marrë as xhel vetullash, se nuk ma dha dhe unë harrova ta blej. Edhe, ça s'kam marrë, edhe një gjë tjetër s'kam marrë. Që më mungon. Ah. Po, edhe imja iku. E di që më kam prishur tharësen. Ke prishur tharësen? Ma kam prishur. Ama. Ma kanë thyer, më kanë thyer brushën, edhe karikusin nuk punon më. Që e kanë përdorur gjithë tani, s'kam kujt ja le. Mund ta përdor, mund ta përdor, mund ta përdor, nuk karikon më. Karikusin e kujt? Shyqyr që ishte joti. Po, po mirë, pra atë desha të thosh, kemi ti. Ma kam prishur. Po unë sa herë shkoj aty, o zemra, gjej nga një gjë gjeta brekë që para e pe, brekon dhe, po si mund të shkosh tani, ajo është një kënd që është e përdor dikush. Dhe fund fundit ka tualete, ka kremra, ka gjëra, ka... Si mund të shkosh edhe të hedhësh brekët? S'ka logjikë. Sa herë vete, do ta gjej nga një gjë, o në karrige, o aty sipër. Patatina edhe kështu, go, plus, qa është kjo. Mu aty, te imja. Se marr vesh, nuk, nuk arrit ta marr vesh. Mos vjen këtu te ne kjo se na fiku. Është zotin, është, kjo është përfundimi. Mbas në 28 nëntor tha, do pasi të këndojmë himnin, do jap një informacion, super informacion. Që a do ju tron, jo, jo do ju trondisi. Do, do ju habisja një gjë e tillë. Do me thënë, po këputi në i mufk dhe aty, do një nga këto të vetat, do them, na i lirë! Që, Më mbyte. më fal. Ai mufk. Po mufko ta ma. Unë e kam 99% të sigur që, që do jetë mufk. Po. Arrin ta ndezësh. Po, ta, do përpiqem. Ta ndezësh. Eja në dhomën e rrëfimeve. S'ka problem. Okej. Baterit. E, e, përvëllova fare dhe se ndeza. Moj, e dogje, e dogje komoditën, moj, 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 moj. Se po shoh Qyqa. tym, po shoh tym. Ku e pe tymin me? Ja, moj, ke, ke komodita. Se S'ka di- tymi shpirt. Ah, okej. Se po e se më dhënë komodita, hajt. Tash ta ndezon zdeshe. Bëre, si, si, e Po ke se parasysh- ikën këto edhe po, përvëlohesh, digjesh. Kur, kur, kur e bën atë O, si është këtu, ta ngrof qafën. gjysukun kështu E, për po një nga gjysë, këto dhe- pika të bien e dogjin xhupin edhe iku. Gjyna. U des. Po luaj më që kam nevojë për rrobat. Qa të bësh? përditshme. Po luaj më që kam nevojë për rrobat e të, të përditshme. Po se, se di qa më tha truri mua për zotin, kur zgjodha rrobat. Ti edhe trupmadhe, po. Jo, Shifte i ato të kam, mia. Jo, i Po kam, qa jo, ke? i kam valigjet të gjërat. Po, thash, ok, një herë për marrë me vete fustançkat e këto gjërat të lezetshme. Nuk i ke sjell akoma ato? E këtu më në Prishtinë i kam. Po si Edhe- dhe- Fut ato fustançkat, Që s'më duhen futi edhe kthej fare. mbrapsht Po. edhe merr ato. Pu, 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 pu. Për zotin, unë kam marrë vetëm kështu fustane, ja, si ky rast, për shembull. Kam marrë ca ashtu, Se, edhe vetëm kështu. ja, se shi si po rri. Edhe kam lënë Se çdo si- lloj si- si- firme, e kam lënë në shtëpi, nuk kam Sikur marrë. po, po, Jo se kam shumë nga ai lloj, po ato që i kam i kam lënë në shtëpi, nuk i kam marrë. po. Nuk dua të asocioj me këtë. Po unë thjesht se kisha problemin se po vija nga Italia. Po, normal. Se mund të ri një javë, mund të ri 3 muaj, 10 ditë, s'mund të merja, do më thënë, do të çdo gjë të mundshme. Po di ti si kam ardhur unë? Kam fut çdo gjë në makinë, se o s'bëja Po, dot pra, se- plaçka gati. Çdo gjë merr edhe plas makinë, merr plas makinë, plas makinë, plas makinë, plas... e bëra bagazhin full. Pastaj valixhen, mora se nuk kam valixhe të madhe fare. Edhe e mora mbesës, futa dhe valixhen. Edhe pastaj ku kam mbrit këtu i kam fut në valixhe që i kam fut në hotel. Hiq ka qeska të fut valixhe. Vetëm një valixhe të vogël bëra në në shtëpi. Ua, jam e vërtet... si- Tortur, tortur, s'dija ç'a të merrja më përpara. Se ku ti fusja? Pu, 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 pu. Se di pse në kokën tim thash imagjinoja që kur kam para të klipin e parë jam jam pas më intereson to. S'pam që klipin prezantues, si kemi dalë. S'ka gjë se. Edhe ajo e bizhuve s'erdhi ti merrte. Ti vë nesër prapë unë ato vathat se ishin të bukur shumë, edhe unazat. Se këmishën e kam deri këtu, është nga këto që është me kështu se me më Nesër, gjata. Qa, qa, qa do më ndodhi? Qa do ndodh? Ja, për, për, ja, për fustanin, po them. Dhe surprizë. A do ta sjellin ty? Besoj se po. Këto dy të parat i dija. Okej. Pastaj që sot e tuti do jetë surprizë. Po zemër se me vërtet unë e kam trupin shumë të tmerrshëm për të blerë në dyqan. Më hyn këtu, nuk më hyn këtu. Më hyn këtu, nuk më hyn këtu. Pa. Është problema i shumë. Jo, edhe për problemi fiziku i shtatit, domethënë nga këtu kavallo, s'e di si quhet nga këtë quhen kavallo në Itali, kali këtu. Pa. Deri ke pjesa gjoksit, shtrati, okej, është shumë më i gjatë. A, e kuptoj. Për shembull, unë adhuroj catsuit. Pa. Po ta blej nuk kam pasur kurrë mundësi, sepse arrin Të shtrëngon aty, jo, jo, pa. Jo, nuk arrin në fund. Deri te shpatulla nuk jo, të arrin. E, jo. kuptoj. Ose kostume të gatshme, për shembull, më bën pantalloni, s'më bën xhaketa. Nëse blej xhaketën tamam, për fajin e shpatullave, që më rribu, s'më bën pantallona se janë të mëdhaja. Pa. Është katastrofë. Është problem shumë i madh, po. shumë. Ndonjëherë kaloj nëpër dyqane kështu shoh fustane, sa i bukur shkoj e provoj s'ka shanse. O, o që elastik, domethënë material... Okej, Po prapë futesh se aty. prapë, domethënë duhet jetë aq i bukur sa që të pranoj sepse kur s'është masa jote dukesh shumë keq. Ja, Të jetë ashtu është. fustani më i bukur në botë del keq. Ashtu është. Të dalin ku ta di unë forma ose dukesh po. Vdekje i kam ato. Edhe unë vdekje i kam. Hmm. Po shyqyr jam me mëngë gjata nesër. Me mëngë gjata. Ai me këmish jam po. Sikur ta dija që kushtrimi do na sillte baterit. A, kushtrim më mirë se ty nuk e bën njeri këtë punë. Sa dëgjova emrin tënd kushtrim në dhomën e rrëfimit, tash baterit erdhën. Ça ke sot, sikur si e në... Fonin. Ciao. Interesante. A shumë serioze të thërras në emrin tënd tani. Po si dush me më thirr, Hygerta, më duket. si të duash ti më thirr se s'e kam problem fare, nuk vuj nga këto gjona hiç. Po kaloj shumë mirë me Zybe. Zyber, më pëlqen. Ky është emri që më pëlqen më shumë. shumë. Po. Sa do të krijosh më mirë se Zybere nuk do s'ka. bësh dot. Po të shkon, ë? Më shkon, Që moj. të shoh, Po. dukesh si Zybere. Po. Sidomos me këtë shinjonin tënd. E Si mas të harrova ta ligët se s'e ke thosha, pasur mi. kurrë një si shinjon më të bukur. Për në profil ishte do Ja, të thënë diçka. super, super se e pash. Të harrova ta thoja. Thash, Tash e pe kur ja di, pas sa e pas pas, pas i shi sa, sion gjëra. shi sa e pastër janë. I thash Londrimit dhe Bias, ja për më nuk e harrova, për veten time harrova. E pa, a dhe. Jo, më jo, diçka kjo pishina. Unë thash, e thash edhe të një kam fiksim. Do me u Është fut thjesht- pishin? Jo. Ë, thash. Është thjesht ai, si thuhet, ai travel, udhëtimi. Shkon tho, me rrobat e banjës, futu në banjë, zhvishu, veshi, Bravo. hajde deri këtu, Po dhe nga këtu unë- zhvishu, shko atje, Pishinën hiqi ndoshta rrobat, jo, po ndro. gjakuzzin nuk i isha nda. Gjakuzzin. Është domethënë një një tragjipt shumë Po, i angazhuar. bravo, po. Edhe unë atë kam Shko Edhe deri në dhomë, merr, frika. ik, futo, Par- dil, lau, futo prap në banjë, Pardje ndro, më ik. ranë brekët për tokë. Pastra, dola, shkova prapë, mora një palë të tjera. Të merr, të merr, Po pra, po, po kur harron gjëra, u, prit se duhet shkoj të marrë dhe këtë. Shtë... E se di pastaj atë ditë kur isha, më futet edhe frika, them, që që imagjino tani të futem dalin në një gjë për të bërë të gjithë në shtëpi. po, bravo. Edhe Në Jacuzzi, po. Jacuzzin e kam qef shumë. Po është pak më i ftohtë se sa pishina e madhe. Po, se unë e provova. Jo, aty s'jam futur, jo, dje provova jo, nuk, këtë. Nuk rrihet ke jacuzzi. Ah. Domethënë me këtë ftohtë nuk rrihet. Është e ngrohtë, po është i vakët. Yeah. Nuk, nuk është për mua atëherë. Pishina po. Deri jo, këtu... pishina ishte e ngrohtë. Pishina kur futesh e deri ke qafa nuk e ndjeje të ftohtë. Jo, jo, jacuzzi zemër. Në rreth, si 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 dreqi. Ky nipça im shumë është lidh me atë. Po, po. Çfarë ishin duke bërë kështu si... Po lere le të lidhet të zemër. Seriozisht? Po jo, po le të bëj ça dojë. Ti shkoj mbrapa, thash... Jo, më shpirt, po të bëj ça dojë, që ti dhe ka unë nip që i them... Po, po. Realisht, sepse më kujtoj nipin një gjanë vërtet shumë edhe... Lere. Thjesht kishim ato... Bëj ka jetën e vet, lojën e vet, bëj si të po, po, doj. Po, mirë, loja, tani kjo është ideja. Nëse shef dikë që luan kaq keq, me vërtet, domethënë, si mund të arrish të mendosh që të kapesh me të, sepse ai do arrijë, domethënë, të, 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 se përndryshe s'ka si. Ç'e di? Ça ke, moj, ça ke? Po juve, moj, si s'ju vjen.